Sot është një ditë e veçantë, jo vetëm për Shqipërinë që përmbyll apo që hap të gjithë grup kapitujt, por edhe për Bashkimin Evropian, sepse sot tregon se BE-ja ofron rezultate dhe mund të mbështetemi te Shqipëria në të ardhmen. Ky sukses nuk do të ishte i mundur pa angazhimin e patundur politik të Shqipërisë dhe nga angazhimi i fortë i të gjitha shteteve anëtare për të mbështetur resurinë e Shqipërisë. Jam mirënjoh se presidencës daneze dashur Mari për përpjekjet që ta bëni të mundur të gur kilometrik. Jemi të përkushtuar ta sjellim Shqipërinë Bashkimin Evropian, siç ju tha. Suksesi i Shqipërisë është rezultat i punës së autoriteteve shqiptare me shoqërinë civile dhe me aktorë të tjerë për zbatimin e reformave të rëndësishme të BE-s. Është rezultati i qytetarëve shqiptar që kërkojnë ndryshim dhe i mbështesin këto ndryshime. Reformat e BE-s sjellin ndryshime në sistemin politik, në ekonomi, por po kështu edhe në shoqërinë shqiptare, duke bërë atë vërtet europiane. Përjedhoi, Shqipëria është shembulli më i mirë i fuqisë transformuese të zgjerimit. Kjo tregon se kur jepni rezultate ecni përpara. Ju jeni frymëzim për shumë në Ballkanin Perëndimor, për shumë qytetarë të cilët duan të shohin të njëjtën vendosmëri e ndryshim në vendet e tyre. Çelja e të gjithë grup kapitujve është një sukses i jashtëzakonshëm, por mbyllja e tyre është çmimi real. Në fakt, suksesi juaj do të përcaktohet se sa mirë, sa shpejt miratoni e zbatoni legjislacionin evropian. Tani është momenti për të përshpejtuar, sidomos në fusha kritike si reforma në drejtësi, pavarësia gjyqësore dhe lufta kundër korrupsionit, të drejtat e pronësisë, çështjet e pakicave dhe liria e medias. Dhe hapi tjetër është që Shqipëria të përmbush piketat e ndërmjetme. Kjo nuk do të jetë për herë lehtë, ashtu siç ndodh me çdo vend kandidat, por ju i dashur Edi, keni diçka mjaft të fuqishme në favorin tuaj. Mbështetjen më të gjerë publike të gjitha vendeve kandidate, më shumë se 90% e shqiptarëve shohin të ardhmen e tyre në BE. Punoni me të gjitha ata, me opozitën në parlament, me shoqërinë civile dhe me sektorin privat, dhe kjo do të jetë garancia më e mirë për të ardhmen e Shqipërisë e suksesin e saj. Komisioni do të vazhdojë të mbështetë e t'ju këshillojë në përballimin e sfidave të antarësimit të Bashkimit Evropian. Roli ynë është të sigurohemi që Shqipëria është e mirë përgatitur kur të bëhet anëtare. Jemi të përkushtuar, jam personalisht e përkushtuar t'ju mbështes të ndërtoni një të ardhme të begat për të gjithë shqiptarët